Do të vazhdojmë me filozofinë moderne ose filozofinë bashkohore. Në vazhdim të gjitha rrymave sipas epokave të zhvillimit shoqërisë, edhe filozofia ka disa kushte historike të cilat përcaktojnë përmbajtjen, numrin e filozofëve, idet e tyre dhe në fund të fundit mënyrën se si reflektohet mbi botën dhe kushtet e jetës së shoqërisë. Filozofia moderne, ose që quhet ndryshe edhe filozofia bashkohore, përfshin periudhën historike të shekullit të 19 dhe 20. Shoqëria e kësaj kohe ndjeu ndryshime të mëdha që u pasqyruan në mënyrën e të jetuarit dhe në mendimet e njerëzve. Në këtë periudhë, njeriu vendoset në qendër të progresit dhe përpiqet të krijojë një shoqëri me të drejta, ku çdo gjë të ketë për qëllim individin dhe mirëqenien e tij. Zhvillimi i vrullshëm i shkencave vërteton dhe faktin se njeriu po konkuronte suksesshëm me natyrën, duke arritur unitetin mes botës dhe fuqisë arsyes, për të zbuluar vazhdimisht gjërat e reja. Ky fakt solli optimizmin e shumë mendimtarve, që e kuptuan se njeriu mund të ndryshonte botën pareshtur. Shkencat e natyrës dhe teknika ndikuan shumë për zhvillimin e shoqërisë dhe vlerësimin e tyre si burimi i emancipimit dhe ecjes përpara. Vepra kryesore e Darwinit mbi origjinën e llojeve shpjegoi shkencërisht evolucionin e të gjitha qenieve të gjalla, duke ju kundërvënë shpjegimeve mistike dhe fetare që kishin sunduar në epokat e mëparshme të historisë së mendimit filozofik. Si pjesë e natyrës, njerëzit kuptuan rëndësinë e ekzistencës së tyre dhe rolin e padiskutueshëm në zhvillimin progresiv të botës. Edhe në zhvillimin ekonomik, shoqëria po përdorte mënyra të reja prodhimi, të cilat nxitën rritjen e përgjegjësive dhe lirive në kërkim të të drejtave të ligjshme të punonjësve. Në fushën e psikanalizës së Freudit, doli një këndvështrim krejtësisht i ri mbi strukturën dhe funksionimin e psikikës njerëzore. Fizika moderne e ka përzeu fizikën klasike përmes vështrimit të ri relativist mbi botën. Teoritë e Einsteinit i jepnin një shpjegim të detajuar të natyrës së universit dhe të ligjeve të tij. Ndërkohë, mjekësia moderne po shqetësohej gjithmonë më shumë për jetëgjatësinë e njeriut dhe shëndetin e tij. Të gjitha këto përfaqësojnë një sër kushtesh dhe një kuadër të gjithanshëm shkencor dhe ekonomik mbi të cilin lind mendimi i ri filozofik në kohët moderne. Gjatë kësaj periudhe historike u zhvilluan dy luftra botërore, të cilat treguan se disa zbulime të rëndësishme të shkencës u përdorën për qëllime politike, si dhe luftra me pasoja shumë të rënda për njerëzimin. Përdorimi i teknologjisë për shfarosin masive të popullsisë, si që ishte bomba atomike, goditi besimin e iluministëve për rolin që luan për parimi dhe arsyeja njerëzore. Disa filozofë të tjerë që e kishin menduar moralin si mënyrën më të mirë të progresit, kuptuan se brenda njeriut paska edhe disa element jo njerëzor. Shumë individ u ngritën në emër të lirive, kundër diskriminimit racor dhe kërkuan më shumë të drejta njerëzore, një botë pa luftra e të tjerë. Në filozofi ndodhen gjithashtu ndryshime. Si reflektim mbi ngjarjet që ndodhin, mendimi filozofik mbetet në çdo epokë produkt i tyre. Kështu për shembull, Hegel i vlerëson revolucionin francez si një lindje të mrekullueshme të diellit, duke e parë si realizim të ideve të sistemit të tij filozofik. Gjatë kësaj periudhe, Marksi do të thelloj materializmin, Kierkegaardi do të diskutoj ekzistencën, ndërsa Nietzsche do të kritikoj moralin tradicional. Le të vazhdoj me radhë me disa nga përfaqësuesit kryesor të kësaj filozofie moderne.